Një pik 5 ton kanabis sativa është sekuestruar nga policia në Turqi dhe dyshohet se vinte nga Shqipëria. Sipas medjave turke, droga ishte fshehur në një pyll pasi është transportuar me skaf përmes detit. Operacioni u zhvillua nga autoritetet turke në afërsitë të qytetit të Muglas, rreth 200 km larg Izmirit. Gjatë aksionit në pranga përfunduan 3 persona, të cileve gjatë kontrollit u janë gjetur dhe 3 pistoleta me vete. Operacioni policor në Turqi organizua pasi autoritetet turke kishin siguruar informacion se gjatë këtyre ditëve do të dërgohej një sasi e madhe droge nga Shqipëria në drejtim të Turqisë. Gjatë mëngjesit është raportuar për disa lëvizje të dyshimta në zonë. Më njëherë pas mbërritjes autoritetet konstatuan 3 personat që po përpiqeshin të nxirrin nga rëra e bregut të detit një kamion, i cili kishte ngecur. Pasi nuk mundën të nxirrin kamionin e ngecur në rër, trafikantët e shkarkuan drogën duke e fshehur në një zonë të pyllzuar aty pranë, ku edhe u pa nga policia. Ndërkohë nuk ka të dhëna për mjetin lundrues me të cilin u dërgua droga deri në qytetin e Muglas. Në lidhje me operacionin e kapjes së sasisë së kanabisit me origjinë nga Shqipëria, ka reaguar edhe ministri i Brendshëm turk, i cili përgëzoi forcat e gjandarmerisë, policisë dhe rojeve bregdetare, duke theksuar se gjatë muajve të fundit është rritur ndjeshëm sasia e drogës së kapur në vend.